Je bërë, nuk e di ç'të të them sot, ka vesh xhinse për herë të parë në jetë. Kam kaq kohë që të them, "Vish xhinse, vish xhinse" dhe ti e bëre pikërisht sot. Mirë ti, po ky tjetri ka vesh xhinse të errta që nuk e merrte se kurrë sot me mundimin. xhinse jam kështu demi. Jemi vesh shumë bukur Jo, sot. Realisht unë jam shumë falenderues LTB Jeans që për herë të parë më bindi që unë të vesh xhinse, sepse nuk kam veshur kurrë xhinse, më Po shumë ta kisha rrallë. ditë, kisha sjell lë të bën më parë, o bu. Ha, Ti pra, merja të të bindnin se më doli kjo këtu E di, mbrapa. kjo ka qenë dëshira e misit që unë të vishem gjithmonë me xhins, kështu Unë e që shikoja në ëndër Kostjanin dhe thoja Okej. më shikoj në ëndër me xhinse. Me xhinse. Shqetësuese për ty. Kaluam në detaje të por, tepërta. Përveç xhinseve normalisht edhe bluzja dhe pullovrat. I love LTB Jeans, faleminderit. Po ti, Toxhi. Unë jam shumë classy me koton. Pa, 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 pa. Kjo Të shkoj, xhaketa më pëlqen zemra, ty të shumë. shkojnë shumë xhaketa. Po, çdo Bëhesh gjë.